njëra ditë. Maksimumi. Teoria jote që po bashkëpunoj me të Do nish rrezikun. Teoria jote që do bashkëpunoj me të Do ndjesh rrezikun, do munohesh me nxjerr njeri me zarfzi duke i përmend familjen, se kaq je ti. Lojtari fort. Fjala jote. Ku iku? Fjala jote. Lojtari fort. S'ke gjë tjetër. Nuk ke gjë tjetër. Vjen turp, a nuk Nuk ke gjë tjetër, nuk ke gjë tjetër. Kaq je. A nuk vjen turp? Kaq je. Vjen turp që po e bën lojën ditë. Kush me na Dhe po krenohesh. Kush me na grupi? Po bën, që po bën lojën me i Me na grupi ton. Që po shpreh pëlqim për i burrë të martuar. Çine ka grupi buxhetit me debatet tash? Për i burrë të martuar. Po plot djem me sharë të mrena. Po pra, edhe çfarë? Të shkon tani dini nesër. Jo, do bëj si puna jote. Ja analiza. Me van Gimbo në gjumë. Hajde me se lis analizën që të bëj u ditë disa vite të larg jete. E disa vite, a do me marrë vëmendje këtu, hajde shna, do t'ja vëmendje kur duan, hajde mirë pafshë. E gjove ti, antagonisti ulë, antagonisti marum, ha, prapë erdhe, merë mund me debat me ty kur duan, jo kur do ti. E gjove, me ty bëj debat kur duan, me ty bëj debat kur duan, jo kur do ti. O, tani më larmoj çik se do bëj kafe. Kjo i vjen hakut. Ti shkove dje? Jo, jo, e bëj vetë, s'ka nevojë të ma bëj asnjë. Unë ndryshe nga ty të batë si çdoje, si çdoje ti Gimbo jashtë. Mateo, shkove, u bëre një grup me njerëz që ti s'i duron dot. Ti vajzë dashur, se, se ndoshta kishe për qëllim me dalë nominim dhe me nxjerrë Edison. Nuk funksionon kështu. Funksionon me strategji, dini përballë. Ke dash Gimbon jashtë. Unë Gimbon po e kam dash jashtë. E ke Gimbon dy ditë në gjumë. Bravo, dy ditë në gjumë, bravo, e kam dash jashtë. Tani Gimbo është jashtë. Fillove të bëje të indinjuara. Fillove të bëje të indinjuara. Fillove sulmin Mateo Brikena mes prime-it, sa mbyll televotimi. Pse nuk na sulmove ti me? Sulmin unë e kam me të gjithë, me të gjithë, nga i pari te i fundit, me të gjithë e kam. Dy ditë, doja ta vjen. Pse nuk sulmove njëri? Nuk sulmova, s'doja. Po, e vune Gimbon gjumë, po. Sulmoj këto tash të bëj të indinjuar në publik që më intereson. Disha të intereson dy, loje me mirë dhe me Rogertin, kaq.